Që nuk flet për situata që ke qenë vetë i përfshirë, si kjo e Rozës tani për shkak. Flasëm vetë, e di kur. Për ku është zgërdim në për nësë? Pse bën njerëz faktore, për qa? Për qa ki nevojë? Vje momenti, bam. S'mlan pra sot me fol. Po s'lan se s'keti, pse... Childish që bërë kërë në lukë. Roza, futu maro pun të një lejtë. E të thash për dytë se Sara se diti që ketë evolutin. A? Se diti që ketë evolutin. Se diti, po pëse se patu lutë. Kur të pash, ndalore. Roza, unë po hiki e vazhdo me lafet. Pas kur së zgërdi. Okej. A di që farë zgërdirja? Po qa e thua se të gjova shumë në po lutë dhe po zgërdirja? Unë jam e pak zuar, kam respekt ndaj atyre që lutën. Po të kisha pa, nuk do të kisha bërë. Nuk do të kisha bërë. Dhe por komplet procesin e pak zimit i kam dhe në gogja zënë rjetës e e vlerësoj. E së zgërdi. Në asë së zgërdi. Asë së zgërdi. Të folë mëra pa shpine. Ajde më folë për balë në fëtyrë. Mëra pa shpine, unë nuk flasë, jam të duke folë edhe tani. Mëra pa shpine, e di qa është zgërdirja? E zgërdira është kur ti nënqesh zemra ime me ironi dhe me lëratë të tua. Unë që mbaj këtë në gjorë, kam nënqesh ty të lutë? O zemër, është që është seriozitet. Kam qenë dërë të pakta që kam vazhdu me folë me ty në këtë shpi. Mos bëjtje me fundit, Roza. Do jenë me fundit. Edhe? Si edhe, ki konsiderat se përvarsirë se që kanë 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 për ty, përvarsirë se kanë folë për ty, prapë kanë dhe i tafër. Që që mëse e te pro aty ku s'duhet. Me nejtë pa njërës në këtë shpi është hapi par medalja është, Roza. Kujdes, të më tregu Roza mua procesin e lutjes. Po hikë moj. Tu varë kryshin dorën për qdo prajmë, tregon Roza s'ki respekti kur lutë mu. Na thua ti kam në ingje me Roza në dhe kur lutët Roza. Tu ka prap me fenë, kapu kapu të feja. Një për e se s'kopa të ishtë. Po, ta kapi fenë se ja tregoj unë. Unë me tatuash nga Biblia në dorën, tregon Roza mu, zgërdhi e shkur lutë mu, më thotë. Ka varë i kryshin qafë para një muaj. S'ke aty heqë. Hajde dolim jashtë. Hajde me ikim pëqarën këto mua bete. Mua bete feje. Po, shalojnë, seriosisht e ki. Se për pak dhe zhëllaf. Që e qanë dhe e njësa? Arrova që... Qëre? E, s'ka gjë edhe unë jadash ledionës për prapë. Qëre? Mos u shqit me atë të zërvalut e ullët ajo. Mos folë ashtu për bardin, o, Sara. Si, dole krap bardit ti. I këtë dili i vetës ta të jërë, del krap bardit. Kërë të që thë? Pse me qëtë dhash? Mos u shqit, tha ty. I vej i pregojës ta saj. U shqite, site, në thonjë za, qesh, qesh, se ishte për qesh. Që thë? A, di që unë që tha, vla, jo, kanë të rezia, veç dhjetë do, ku që kanë genë? Mardonje me bardin, se ti ishe pa bardin, kishin folë ndryshe bashkë. Hajde, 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 me... Jam për qefë sot, nesë. Hajde, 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 sot jam për qefë. Hajde, hajde, flasim pa bardin. Sot jam për qefë, lutëm shumë mos në bezdis. Hajde, flasim pa bardin, këtu jam. Sot jam për qefë. Shka që jam unë... Tu e dhe nesër. Jam unë për halë. Tu e dhe nesër, t'lutëm. Flasim pa bardin. Sot jam për qefë, mle... Pa bardin. Se s'ta kam genë farë, kam të rizin t'ime. Po kam shumë frikë unë pa bardin, shkoj pak t'ke. Unë e di që s'ke frikë, po... Po dishtë të më qëqërës dhe ratje, pën shumë mirë. Po së të shëqëroj, kur të duash këtu jam unë. Hajde